Jemi në pjesën e dytë të emisionit, ku do të flasim për një projekt mjaft të veçantë, i cili është realizuar nga një grup i të rinjve. Peak Jobs është kompania e cila synon që me zgjedh problemin e papunësimit në një kohë afatshkurte, krejt ju që dëshironi me punësu dikën për disa ditë apo disa javë, ose dikush që dërë me punu një ditë apo edhe një javë rresht, me pas fleksibilitet në punë. E kemi në studio Erik Zhubin, ku do të diskutojmë gjitha detajet me të. Mirëmëngjes, Erik. Mirëmëngjes Gelina, si je? Mirë se erdhe. Pandej. Çfarë fillimisht? Mirë, shumë, po ndihem shumë mirë. Përgëzime mas pari për platformën që e keni lansu, një platformë mjaft e veçantë. Po flasim se çfarë erdhi ideja me realizu një platformë tillë? Po, ideja ka fillu që tu e dëgju këtë kohën punëdhënësit të thonë s'ka punëtor, edhe punëtor të thonë s'ka puna. Na jem kohën të këqyrë qysh mundë me zgjidhësit problemi që të mesin edhe pse nuk përmujnë më bo bashkë. Është vërtet që ka ndoshta IQ ose dalje të rinjëve këtu, po në përgjithësi mendojmë që është problemi i mos zgjidhjes të këti hendekot brenda kur këta bashkohen punëdhënësi me punëtorin. Edhe që ka, na vim për një fushë të software-it edhe të teknologjisë, ku është shumë normale që me qenë fleksibiliteti edhe dhe një person mund me punu një ditë, dy ditë, tre orë, pes ditë, etjerë. Edhe që to deshë me pru në pjesën tjetër të industrisë, ku është industria logistikës, industria mikpritjes, industri të tjera profesionale, jo profesionale të shitjes me bakisë, me shumicë, ku përbohen 70% të punëve në Kosovë ose edhe në botë është e njëjta. Dhe më thënë 70% të punëve janë të industrive tjera, jo teknologji ose fushat të tjera. Edhe erdhe me idenë që, okej, nëse një person, edhe të i pytë, dhe më thënë të rritë, të i pytë personat ku e keni problemet, në të regreshin ato pikat pse nuk po aplikojnë, pse nuk po dojnë më punu, pse Cilat ka qenë një ndërësit më shpesh? Për shambull, nuk po i shojmë shmimet, nuk po i dim rrogat, nuk po dim dhe më thonë se shka ko me punu, nuk e këmë bu nështë ta ma hejë, s'ka punu ma hejë, s'ka pas mundësin, ose për shambull nëse flasim për studenta, ata studentat dojnë me shku dhe në fakultet dhe nuk mundën me marë një full time, ose një punë në orar të plot, tu po të gjitha këto stresat, edhe dikush për shkak ka persona që dojnë me punu mas orarit, ose para orarit, ose ka mas dite, para dite, ka shumë persona që dojnë me pasta fleksibilitetin, ose dojnë me bu ma shumë, me fitu ma shumë gjatë mujtë. Edhe tu e po këtë qëto probleme, na thamë, okej, tja japim të gjithve mundësin që me punu kur dojnë. Në hënë, që është pe i gjumit, sot dojnë me punu hen app e zgjedh një punë që do të punu sot edhe shkon me punu. Nëse nuk don sot punon nesër, punon pas nesër ose don veç weekend, etj. Do të thonë ke lirin kur do të ti don me punu. Do të thonë se si puna ka në Kosovë, punë është me gjetë si puna. Ka dhe shumë ka puna, veç do të thonë ka puna që personat janë mahnisë si kanë ditë edhe që ekzistojnë. Për shkak se na nuk kemi vënë më. Cilat janë disa nga këto puna, për shembull, dikush që vjen për cilë tash edhe thotë, "Okej, okay, duhet më marr aplikacionin telefon." Çfarë puna mundet me punu? Për shembull, po flasim për shkakun për studenta ose persona që s'kan experience, po marrim se s'e ke asnjë experience. Ka puna të ndryshme në depo, në markete të ndryshme, për shkakun mbushje të raftave, qoftë për shkakun në aspekte të tjera brenda, qoftë brenda industrive të mikpritjes, si recepcionist, si mikpritje të personave, edhe për shkakun në evente të ndryshme, si mikpritje të personave të tjerë në event, të biletat, çka do të jetë, domethënë punë që nuk kërkojnë do një eksperiencë para prake dhe që mundën me bu, më i me thonë që 99% e personave. Edhe mundën me fitu, do në gjithë ditë që shkojnë, veç kërkojnë angazhim, aplikant, panojnë edhe veç shkojnë me punu. Dhe ka punë të lejlojshme që tashtë dhe s'pëm kujtojnë disa vitëne, që do më thonë, kanë ekzistu, po persona si kanë ditë edhe se ka ditë që mundu me shku veç për një ditë, ose veç për dy ditë, ose veç për tri ditë. A që shto është dhe kërkesa industrisë. E keni pa interesimin e qëtëtarve për i lansimit projektet, dhe retash e kanë downloadu projektet, qështë keni pa komentet të tjerve? Po, kur na nuk kemi qenë skeptik që s'kanë me hy, po kemi thonë, okej, në Kosovë është pak, dhe më thonë, teknologji ka, aplikacione ka, po gjithësësi nuk është si jashtë,
po kur e kemi lansuar, kemi pa një interesim ekstrem shumë të madhë, mm-hmm. sidomos të moshave në 35 vjeç, 35 mm-hmm. dhe ma poshtë, kanë mbi 4.000 persona kanë hyrë në platformë që dojnë me punu, dhe më njënë të gatshëm me punu mm-hmm. me orë, me ditë, me javë, me shka do tjeder, edhe që kjo njërë në ka knaqë dhe ma shumë kushtimisht mm-hmm. që dohen ideja qënë ka që personat po dojnë me punu, dohen personat në Kosovë dojnë me punu, veç që t'ja japi mundësin, edhe sidomos na përflasim për një na të përfshi dhe vetë dhe gjithë jene jemi një gjenerat e re, cilë është gjenerat e social media, TikTok, mm-hmm. Instagram, Snapchat, është e digitalizimi dhe shpejtësis. Edhe shohim gjithë shka në telefon edhe në teknologji. Pse mos me apë qatë mundësi të shpejtësis që kë bashkimi mi disë punëdhënësit dhe punëtojnë me qenë shumë i shpejtë. Mm-hmm. Kemi po intervistat, për shambull, jenë realizu intervista, jenë realizu për shambull postimet punëve, ki për i shumë orë, etjere, mu i me tërgu tash edhe paka shumë këtë pjesën bizneseve që i kanë post problemet dhe biznese pse nuk ekziston kjo, edhe të thëmë pse mësë me apë mundësin që me mujt me punu në qëtë formë të shpejt, mm-hmm. qysh edhe funksionojnë, qysh edhe dalin videos, ose këqyjnë, mm-hmm. ose e këqyjnë qatë kontentin, mm-hmm. qatë këtë mundësht edhe me punu edhe, dohen, as një person në Kosovë për momentin ka mundësi që mos me metë pa pare, mm-hmm. Sepse ka mundësi në gjithë dhe ditë që zotë për gjumit me zhjën një punë të re që dhe në punu. Mm-hmm. Qaj është një për pikave më të forta, në ndaj. Dhe tash faljem për punëtorët, po faljem edhe për punëdhënësin. Këtë ata që dojnë me marrë një punëtorë për shambull për një ditë ose për një javë, qyshe kanë mundësin ata, duhet me hinë apë, qyshe zgjedhin? Po, ata, ne kemi kryu një platformë për ata, businessbigjobs.app. Aty mundet me regjistru falas, janë deri në 5 postime falas që mundet me testu platformën. Qka kanë më bu për ndënës, dështë veç i apin detajet e kompanive të në, mm-hmm. edhe e postojnë ndrime që ata kanë nevoj. Do më thënë, na përflasim për ndrime. Ndrime, do më thënë, nëse një person të vynë për një ditë, mm-hmm. 3 orë, 4 orë, 5 orë, 1 ditë, 8 orë, ti veç e shtënë thu për shumë, po më vynë një person, 2 persona, 3 persona nesër prej orës, 3 deri në orën 7 mazite, mm-hmm. ose prej orës 8 deri në 12, ose shka dhe tjetër, edhe vetëm e postojnë. Oh. Shka që thjesht është, i shton detajet e kompanisë, i shton detajet e punës, i shton diso foto nëse don edhe kash, veç e postan. Shka okay. është e mirë është që ja kemi digitalizu, dhe më thonë mundën kur dojnë me postu, platforma është komplet digitale, pjesën e pagesave kanë komplet, dhe më digitale të platformës, edhe shka bujmë na është që për me ja letësu, në kemi integru dhe kontrata brenda, kemi integru shumë, mui me thonë, veqërit të ndryshme, që aty ne ja lejojmë me mujtë mi marë personat, i ka detajt e personit, i ka detajt e bankës personit, detajt e lidhjes kontratës, sepse janë kontratat me detyra specifike, cilat mm-hmm. janë me listë Kosovës, ku mundër në shfrytëzu për këto raste, që është kontrat afat shkurt, për një ditë, një javë, një muaj, edhe automatikisht shkputet momentin kur kryet puna. Kështu që është edhe ligjërisht, totalisht në favor të edhe të bizneseve që munden me postu kur dhe që dojnë. Bizneset kanë raste të ndryshme, për shembull, një biznes ka raste kur merr punëtor më shumë sepse nuk e din çështë ka atë far mundsin ku i rritet puna dhe ku i bjen puna, mm-hmm. edhe biznesi ka si fleksibilitet tash në platformë. Do nëse i rritet puna shumë këtë as verës ose nëpër festa ose në weekend, mundet me shtu një numrin e punëtorëve. Mm-hmm. Nëse nuk ka nevojë gjatë javës e marr numrin e punëtorëve të njëjtë ose edhe mundet me ul kushtimisht në atë kuptimin që me optimizu biznesin e vetë. Sa ma shumë që biznesi e optimizon ose regulon pjesën e vetë, aqë ma qmime ma të mija jenë për qytetartë. Përshka këse nuk i rritet kosto, kushtimisht nuk merë punëtor shumë nëse nuk i vyjnë, edhe nuk i rritet kosto produktit ati, ose shërbimit ati biznesi. Kështë kjo është në të mirë të ekonomisë, në të mirë të personave, e blirin me punus të cilit, e blirin biznesit me qitë puna kur dojnë, edhe e rrit që të farë punësimin, e rrit të ordonat e biznesit, e rrit ekonomin, zhvillon shmimet e produkteve ose shërbimeve që i shesin bizneset, edhe që kjo është qaj cikli komplet që na kemi zgjedhë.
Ose i përket trive, për përmend që bojnë edhe kontrata, bojnë kontrata me kompaninë e juaj apo me kompaninë që punësohen? Po, tash po ta shpjegoj. Ne nuk kemi agjencioni rekrutimit ose agjencion që jemi ndërmjetësus. Okay. Në fakt, ne kemi kriju platformen që me këta dy me u bo bashkë, biznesi dhe punëtori. Mm-hmm. Qka bën punëtori në app, në këta se cili që e merë app, mundën me marë në nëse ki për shumë iPhone ose iOS në App Store Peak Jobs, nëse ki Android ose për shumë Samsung, LG, këto firmat të tjera, mund është me marrë në Google Play Store, ku i marrë këtë aplikacionet, Peak Jobs është kërë njëjtë. Kër e marrë aplikacionet, visë ty disa informata shumë të thjeshta për ty, dush me shti numrin ID-s, numrin e llogaris, gjitha këto që ti na me verifiku si personin që je real, edhe i shton eksperienca tuja. Kjo është pa ka shumë si një CV online me si një, po, si një CV online, foton tënde, edhe qajo është CV-ja jote, po. Kur ti aplikon në diko. Mm-hmm. Dhe më në qëtojnë detoje që ti punëdhën si i shep për ty, edhe momentin kër ishtin këtë detoje, automatikisht i shekajt puna, në fakt mund është mi po nëse dënë edhe pa e fut detoje tje, mi po para parkesh pastaj me registru, me edhe veç hen të punat e prek apliko edhe qka që është komplet pjesa. Pjesa tjetë në bjerët e biznesit, në momentin kër biznesi i aplikojnë persona, mm-hmm. mo nuk ka me hi mi po si vija që i vijin edhe me hi me lyp, wow. Qka në pikat e forta të këti personi, ose me bo intervistat shumëta. Qa kemi bo në është që e kemi letësu qitë proces, e ki detajet e personit të strukturume, i ki eksperiencat, i ki reviews ose vlerësimet, mm-hmm. që është një për i veqërive tjera, dhe mën biznesi mundet me vlerësu punëtorin, mm-hmm. se cilin punëtor, edhe punëtorin mundet me vlerësu biznesin. Dhe mën që ka bjen kjo, bjen kualitet. Pse bjen kualitet është që nëse një biznes nuk është i mirë, ose i kështë trajton punëtorët, po them kushtimisht, ose shumë i mirë. Mm-hmm. Punëtori lërson automatikisht që ky biznes është super, e kisha punu çdo herë me ta. Mm-hmm. Njëkohësisht biznesi punëtorët, për shembull, nëse ti je shumë i mirë me ekip, po nashta vjen vonë. Biznesi lërson, thot për shembull, shumë i mirë, po vjen vonë, ose shumë i shpejt, po nuk është i oft për një aspekt tjetër, okay. ose nuk është i oft për çka do të jetë i ka vlerësimet, mm-hmm. që kjo arrit për shembull se cili biznes, momentin kur ti tash punën edhe e punëtor i mirë, se cili biznes ka më të marë. Edhe so ma shumë që punën, aq ma shumë të marë. Në dhe një ki përvoja që i ki bu para platformës dhe brenda platformës. Kështë që kjo është që ideja që po besojmë që e rritë, këtë ideja këtu është, Elina, me mujtë me shpejtu punësimin. Mm-hmm. Dhe më thonë, jo, për shembull, kena pas ankesa të mëdha ku më apliku në shumë vende, 30, 40, s'm kanë thirrë, s'm kanë pranuar, s'm kanë lajmëruar. Mm-hmm. Çto i kikët etapat në aplikacion të lajmërojnë, domethënë për çdo aspekt lajmërojnë. Mm-hmm. Qoftë kur pranohesh, s'pranohesh, është shumë e shpejtë, edhe ideja ka qenë se ç'është më shpejtu procesin, sepse në Kosovë ka shumë persona që s'po kanë mundësi me aprovu punën. Mm-hmm. Edhe ne po thojmë bizneseve. Kjo është tash po të regoj edhe një veçuri tjetër. Ti merre, do të thënë, përdeso një punëtor, ne i kemi për shembull 100.000 persona, 100.000 persona që janë të gatshëm për punë, ose 200.000. Mm-hmm. Tash, çdo persona, ose ky person i hin full time, ose në orar plot, ose nuk hin hiç, nuk punon hiç, jep ja mundësin të shfrytëzojmë të gjithë këta persona, qoftë 3 orë, qoftë 2 orë, qoftë 5 orë, ma mi është 3 orë sëso hiç. Njëkohësisht t'ia jep mundësinë që për shembull nëse nuk gjejnë punëtor full time, për shembull ose me orar plot, nuk do të apliku sepse nuk i din rrogën, nuk i din detaj, nuk do të apliku në vjet, se nuk e din. Jep ja mundësinë një javë. Na po thonë të gjitha bizneseve. Edhe nëse një person, domthonë më së miri është personi kur ja nis me punu. Mm-hmm. Aplikon një punëtor, punon një javë. Edhe ai e shë punën, edhe ti e shë punëtorin. Edhe mm-hmm. mundi me vendos pas një jave me bu kontrat full time. Platforma nuk e ndalon asë si këtë aspekt. Domthonë përmes platformës mundesh me himi një javë, pastaj nëse punëdhënësi edhe çka po mendojmë se është shpejtë. Mundesh edhe me mbet aty për një kohë gjatë, por domethënë kohë... që ki me punu vetëm një javë ose një ditë. Çfarë? Po. Mundesh me i për një javë dhe thonë po m'pëlqej ka shumë kjo punë, më vazhdo 1 vjet, 2 vjet, sa do kontratën e bën. Mm-hmm. Do të shkoj rriça shpejtësinë.
merre, provo, provoni një tjetrin bizneset punëtorin, sepse ekziston një farë, këto e di që çdo herë bizneset mundohen punëtorët më të mirë dhe punëtorët më zgjedh bizneset më të mirë, po duhet edhe me provu derisa ti gjen veten. Për shkak sa majori që je, nuk e din edhe bashkëmir profilizimin tënd. Jo pse do këto ndoshta janë të gjitha profesionale, po ti dush me nis diku. Kështu që nis me 2-3 ditë, nis me një javë dhe kështu e ku po të pëlqen, edhe që aty vazhdo edhe kjo karrierën në çdo aspekt. Kështu që ka qenë që shpejtësia, jo veç intervista, jo veç me e zgjatë procesin, përndryshe shkon diku një muaj një proces i punësimit, ku si pas orientimit tonë që është shumë për një person i cili donë me hi në punë. Nëse du të me prit një muaj për çdo punë, është shumë. Kështu që t'japi mundësin se cilit edhe nuk e besoj që kem nevoj me marë persona për i shteteve tjera, nuk e besoj që kem nevoj me për shembull për vendeve si Azerbajxhani, Afganistani etj. Etj. Mendoj që kemi sot dush, veç që duhet pak me optimizu këtë pjesë edhe se cilë mi pas mundësi me punu. Do ka persona sot dush në Kosovë që janë gatë që me punu. Po, po e rekë sa i përket personave që punojnë për shembull një ditë, vikend, ditë ose një javë, qysh shkan puna e pagesës, apo është qysh merren ata, a e marrin pagesën cash, apo qysh? Shumë pyetje e mirë. Në fakt, në bazë të ligjit, i cili nëse zgaboj me datën 21 janar, pagesat cash janë të ndalume, ka po, nëse zgaboj deri në 300 euro, ose ma pak ka qenë pagesa që ka mujtë me u bu cash, arsyeja që ne alypim se cilit bankën, llogarinë bankare se cilit punëtor, është për këtë arsye. Do më thonë, biznesi, momentin kër pranon një person se cili ka ID-në, adresen, numërin e llogarisë, numërin e letërën e njoftimit edhe adresën e ti, edhe i krijohet kontrata. Çdo punë që bëhet përmes platformës është me kontratë punës edhe paguhet në bankë. Do të thonë transferin e merr në bankë. Po e merr prej biznesit, ne nuk kemi punëdhënës, po është punëdhënës që e merr në punë. Gjithçka është përmes ligjit, është përmes bankës, përndryshe nuk guxon me ligj me u bë pagesat me cash. Kështu që kjo pjesë është e rregulluar me ligj, është e rregulluar pej neve, do të thonë gjithçka i ke të gjitha detajet, është me kontratë, në shkruhet prej të dyja palëve. Për momentin në shkruhet fizikisht shumë shpejt, por besoj se kemi me implementu edhe digitalisht, ku personi në shkruan para se me shku, edhe ç'kjo i jep atë fleksibilitetin edhe më të madh. Po, po dikush që puna për cilën të momente, për shambull dhe thëtë që unë e përdu me punu nesër, një dit, e ka mundësin me hi në aplikacion edhe me i pa punt për një ditë sa i paguhet ati personi? Po, të gjitha, nuk e dija se a mundën me i pa edhe videon, të gjitha punët që ishe në aplikacion janë me qmim, gjitha punë është me qmim, ne nuk pranojmë punë pa qmim, pasmim kushtimisht pa e jap pagesën për orë. Se cili biznes e fut pagesën për orë edhe ajo shumë zohet me sa orë kemi punu, edhe t'jeshe shumë në totale. Për shumë nëse paguat 3 euro një orë, për një ditë t'jeshe një shumë totale që kemi fitu për atë ditë. Në këta për shumë nëse kemi punu 3 orë, 4 orë, është 10 euro, 15 euro, 12 euro. Edhe ti ishe të gjitha. Edhe ti mundesh me vendosë cila ty të pëlqen. Nëse pagu diçka më shumë, do të mund të shmë apliku. Po ti dush edhe me pa mundësinë se cila kompani, sa më shumë, nëse dënë mu pranu, për shambull, ka kompani që i kërkojnë 10 persona për një herë. Për shambull, i vyjnë një ditë caktu me 10 ose 15. Gjasë atë në më ndojë normalisht mu pranu nëse kërkojnë më shumë persona. Ka kompani që kërkojnë më shumë eksperiencë, ka kompani që nuk kërkojnë eksperiencë. Që se cili person e gjenë veten, e provan e shë edhe aplikon. Ne jemi të punu në atë aspektin që me ju ndimu me ju të regu aplikacioni, këtu i ki gjasat më ndoja në këtë punë, do më sa ma shumë që punën, aqë ma shumë na të rekomandojmë punë që ti panohësh, të rekomandojmë punë që ti me mujtë me kriju një farë profilizimi tanë, edhe me një farë forme nuk lojmë asë një herë pa punë. Që është këtë ideja aplikacioni teknologjisë, në që të formë me shfridzu teknologjina, në shpejtan punësimin dhe qoftë edhe nëse për shambull, ka pas raste që nuk janë të kënaqur me punë personat, ose dojnë me lonë punën, Peak Jobs është një platformë që mundën me shfitzu. Nëse dojnë me lonë i punë që s'po të pëlqen, le edhe hinë në aplikacion edhe gjithdo ditë ki me pas punë. Do hënë, ideja është që qëtëta për mundohë mja japë na qëtëtarve, qëtë fleksibilitetin.
Po t'ja përmendem edhe për fund, gjitha ata që më na përcjellin, që aplikacioni është falas, mundur me hi, apo? Po, aplikacioni është falas, pjesa pagesave etje tjerë, ose shërbimi që paguhet është prej bizneseve, është me abonim mujor, po për qytetarët është gjithë shka falas, mundur me marrë aplikacioni, po përmend edhe njëherë në nëse kanë iPhone ose iOS në App Store, ku i marrin gjithë aplikacionet, dhe shkruajnë Peak Jobs, Peak Jobs, në Google Play Store gjithashtu e njëjtë, në Android e shkruajnë njëjtë, edhe veç e shkarkojnë, i japin dhënat, do të thonë regjistrohen, edhe mundu mi pa gjitha punat. Brenda gjithçka është falas për punëtorët. Okej, dhënat janë konfidenciale apo? Të gjitha dhënat janë konfidenciale, ka pas pyetje për ndryshe, janë në bazë të GDPR ose ligjit të privatësisë të Evropës. Edhe gjithçka është ruajtur, i përdorim të gjitha serverat ose të gjitha praktikat e GDPR, të ligjeve të privatësisë, të cilat janë sidomos në pjesën e Evropës janë shumë senzitive me urujt dhe më përdore, kemi pa shumë problemet të shumë takë, kështu që ne kemi bëtë gjitha këto praktika për shkak se kërkojmë numër të ID-s, logaris, etje etje, cilat janë konfidenciale të personit, edhe gjithë shka është në regull pa asin problem, mos keni frikë me i fut dhanat. Okej, dhe më thonë, dhanat e dykujt, dhanat të ati personit që regjistrojnë, mune mi pa veç jo dhe kompania? Na, në fakt, asë nësë mundë me i pa. Asë jo, veç kompania. Ideja është që janë të futur në diku ku janë të enkriptume, edhe gjithë shka që fut një jo, vetëm mundët një pa për shamull. Në rastin e, sepse edhe më njëmi telefonit është një për i të nëse japët, në rastin kërë aplikan, biznesi vetëm është, dhe më thonë, foton të ndër përvoja të uja edhe adresen edhe moshën e tje. Momentin kër të prendon, ishe dhe detojt tja si ID-ja, numërin e letër njëftimit edhe numërin e logaris, përshkak se i vynë për me i kryu kontratën. Kështu që qëtu dhona ne jalojmë në etapa. Edhe një kësisht për shaman punëtorit, mundën me pa për shaman numërin e telefonit, pasi që i ka prendu biznesi, që më mujtë me e thirë një tjetër nëse me komuniku, nëse ka në do një problem ose diska të traktume. Kështu që ne i rrujmë të dhonat edhe në aspektin e platformës, po dhe në aspektin për thomë të serverit, ose qëka dhe tjetër janë gjithë shka është me praktikat më të larta për momentin që përdorin, sepse ne kemi planin që me urritë edhe jashtë Kosovës në pjesën e Europës, kështu që kemi marrë masat prej fillimit. Erik, faleminderit shumë për këto detajet. Neve nuk na mbetet kurrë gjë tjetër veç me ju urojmë shumë suksese dhe përgëzime për një platformë të tillë. Shumë faleminderit Gelina, edhe ishte kënaqësi me qenë me juve. Faleminderit shumë.